Je serais le morse. Ah bon. Morsi comme un coach gigant, pasha Allah en mal. Trust fam. Can I met Diego me ma fin. Comme co Kong brutal ave. A kështë po bashkëpune me Cigen, gjithë shysh, ton jetën. Jena mbregaditit albumit, është Ciga, është Kujta, Mr. K. Gjithë shysh janë qunat e Johnny Blake-it, janë vlasnia me. Edhe me dotin e kam një përshënë. Me dotin e kam një përshënë, ma da ti shëkojam në titli kongës. Versace King. Zdufte me kalëzë fanese. Kona e pyte tjetër? Për presëm. Gjilan, ka Gjiloni kur për den, Gjilan kenëm dhe ma herët. Na kam prit shumë mirë, kena kalu shumë mirë, po dëll i punët dhe mu këthi urgent. Po, amro. Pa shazë. Pa tut i kena pas dhe të kongë për fundune. Bili është një Tesla. është Tesla, është mafia, është testëm. Është... nuk e di as vetë Allah. Është dungeon. Është kriminel, është 38-shi, është... nuk jau di as amrat Allah, ko shumë kon. Zan, si, vesim. Vesim vashon. A na ke po vlo kurtina? Me muzin ako kong. Besej që ko me pos kong me muzin, ko me pos kong me getin, ko me pos kong me plet edhe partista kosovar edhe shqiptar. Po edhe me femna ko me pos bashkëpunime, po dishtë punu këna me nëjë non-stop. A ne keni po neve që se interesant datë. Kur tina nëm live, hyna të kesh, a ke po gjithë hyna të kesh, nuk dolim nervëz, apo kuptan mund zhej live. Pozitiv njerëz, po pozitiv. Pozitiv, vlo, se nuk ban mund zhej, se jeta është e gadë, du të me menu për jetë, apo kuptan. Ju mi unë zhej kamera, apo kuptan, se s'ban mund zhej në kamera. Vishë du të me kesh, me kalzu për projekte. Pakistan. Larë të rakorë qipe, larë. Vandet, ndashmime për Pakistanin, për Indin, për kret juve. Ata Indian dhe lënë e të trakujna. Shpajt për shkëmë të në. Me cilin do pej artista pa morë parasysh kësh është, nëse na përshtoti diçka, ko me posë diçka. Nuk për diqa me thonë, lënë më shumë. A më vëtën? O, baba zhenk. Ti është super bro, suksese. Falemderit shumë bro, shumë falemderit. Falemderit për dashni që për në ebni. Zdi vëllo, është e pavësushme. Ti o bursu, kur përhen live atë me Valionin. Përhen live me Valionin, për matë bejk lojvin. Për t'i shka për jetën. Për jetën? Për jetën. Qëfar menimi ti që ka me bo, qëfar debëtimi ka me bo ka nga mafia? A mo përgjigjë drejtë? Po ma mi më së folë e hes lete e njën vetët e këshyren vetë. Po ti si person allo, ti? Po si person e di që aku më bohën, e di mirë, po ta ne thëjnë që kjo e njën vlasni e jam më në krahën e folë mirë e përshë ata. Për vetë e di që aku më bohën. O, terror! Ketë, a di që aku më ndovë, në fund kongës ka më shkru. Ma... Valonin, ua pëshë që shma njojnë Valonin me artistin që me zëtë të jalojt. Edhe me Valonin, jena të full me datin të këshyri së po shkelë kërë. Kanë që shkelë shumë, edhe me Valonin ka bashkëpunim. Gjithë shysh me Valonin, na vy një ftyrë, serioze. Një ftyrë negative. Ftyra negative. Valonin lakurice. Ose arone, Valonin lakurice.